Përshëndetje të nderuar shikues, sot gjendemi në qendrën e Tiranës për të pyetur qytetarët se si e përjetuan ata mbylljen në orën 20:30. Gjithashtu do t'i pyesim sa ishte ky një vendim i drejtë dhe a ka ndikuar kjo në atmosferën e festave të fundvitit. Po për shkak të situatës besoj që është e domosdoshme. Po lëm se sapo nuk i mora, nuk i bimin tonë se çfarë puna. A ka ndikuar? Bllokuar nga gjithë anët. Nuk dimë ka ç'kojmë. Për mua është okay. Dhe është e nevojshme, e domosdoshme. Të them e domosdoshme, për çfarë do të thoshti? Se është mjaftueshëm për këtë kohë pandemie që është, por vetëm një sugjerim, po merre mendimin mua do jepja, që natën e Krishtlindjeve dhe vitit të ri të jepë një hapësirë më e gjatë. A mendoni se ishin të nevojshme në prag të festave? Dhe po dhe jo. Mendoni se mund të merrte qeveria masa të tjera për të menaxhuar situatën? S'kishte çfarë mund të merrte tjetër, përveç se mund ta mbyllte fare. Ka ndikuar kjo në të gjithë atmosferën e fest? A shif si është edhe. Ja duhet që të dëgjohet. Kaj. Respektohet qeveria. Si shë bën gjitha. A mendoni se ishin të nevojshme ky kufizim në prag festash? Ti çka më shumë biles, edhe më të fortë të tjenë se për të mirë. Për të mbyllë, se për të mbyllë, në lojë është ajo punë, nuk është asho. Bile, të mbyllë sa më para dhe të rrje sa më gjatë të mbyllë, për arsye se së mund një malë, dhe ke malë, është të përnaj. Është pozitive mbyllja? Po, pozitive është mbyllja, se është për interes shumicës këtu, nuk është për interes pakicës, po tjetë për interes pakicës do t'ishe me atë që sështë mirë. Disa për qytetarëve shprehen të trëmbur dhe thonë se mbyllja në orë 20:30 është diçka që duhet të kryhej dhe është diçka pozitive, por nga ana tjetër ata kërkojnë që të paktën për festat e fund vitit të ketë një lehtësim.